Bota nënujore shqiptare është tejet e pasur me artefakte dhe ka tërhequr gjithnjë vëmendjen e studiuesve dhe zhytësve profesioniste amator. Arkeologu Adrian Anastasi, së bashku me dy zhytësit profesionist, Denis Nova dhe Andrea Bada, kanë zbuluar një anije transporti të marinës mbretërore italiane të mbytur gjatë luftës së parë botërore. Arkeologu Anastasi thot se anija ka ndeshur në mina detare. Pasi kishte kaluar, themi, pjesën e malit të zi, pra jemi në gjiun e drinit, ajo bie në dy mina, të cilat neve i kemi dokumentuar, pasi në filmimet që kemi bërë, kemi konstatuar edhe shpërthimet që i ka pasur të dyja në Kiç, e cila pastaj ka shkaktuar edhe daljen jashtë përdorimit dhe e komandimit, themi, ishte pa mundshme për të komanduar edhe mbytja e saj. Po pse ndodheshin aty ato mina? Me shumë mundësi, kursi që ka bërë anija, mos harojmë që i korespondon një zone minimi e cila domethënë është pjesë integrale e shumë zonave të tjera të bregdetit të pjesës shqiptare, të cilat ishin të minuara gjatë luftës së parë botërore për të mbrojtur nga nëndecët, për të mbrojtur nga anijet. Në rastin konkret, me shumë mundësi flasim për dy mina vagante, mina të cilat ishin shkëputur nga zona në të cilat ishin vendosur. Dhe shkëputjet të tyra ndodhin për shkak të kushteve atmosferike, deti madh, defekte në prodhimin e tyre e të tjera. Do thënë shkaku kanë qenë pikërisht rënja në dy mina. Por cila është rëndësia e këtij zbulimi? Ky zbulim ka një rëndësi në pikpamje historike, arkeologjike, trashëgimi kulturore, si dhe konfirmon edhe njëherë potencialitetin kulturor të lartë që ka gjiu i Durrësit. Është një anije e cila në pamje të parë dhe ne kur morëm imazhet e para u duk sikur ishte thjesht një anije transporti. Pastaj me konsultimin e literaturës arritëm në përfundimin që ishte një anije me shumë themi ngarkesë historike. Në përgjithësi anijet ushtarake janë ato që të cilat kanë më shumë histori, kanë prioritet në studimet historike, për vetë mënyrën se si ato e kanë zhvilluar themi atë jetën e tyre detare. Në këtë rast, neve jemi duke folur për një anije e cila që në fillim është konceptuar si anija e parë për transportin e nëndecëve në periudhën e fillim shekullit kaluar. Për herë të parë kemi porosin që Marina Perandorake japoneze kërkon dy nëndetëse të cilat të ishin basit mbrinin një Japoni për njerësh në operativitet. Atyre për të bërë transporti, për të prodhuar nëndetëset e të tjera, pra do më thëmë për të kaluar gjithë procedura dhe nëndetëset të shkoni në Japoni, u konceptua ndërtimi i kësaj anije, të cilën edhe ne kemi gjetur në gjiun e Durrësit. Ishte një problem, pasi të themi, nuk ishte vetëm çështja e projektimit të anijes, ishte edhe problemi që në atë kohë nuk ishin parashikuar edhe vinça të tillë që të merrnin dhe të ngrinin në ndecet për t'i futur në ambarin e anijes. Kështu që në kantier u ndërtua e gjitha një strategji ku motorat e anijes u spostuan në drejtim të Kiçit dhe pjesa e ambarit u izolua me pjesën e motorave. Kështu që anija u zhyt në kantier, u mbush me ujë dhe nëndecet janë transportuar në përmjet themi duke lundruar, jo duke u ngritur peshë me vinqa, të cilat pastaj një nga një të dyja u të themi stabilizuan, u fiksuan në ambarin e anijes. Ka qënë, do më thonë, një koncept i ri për kohën. Revistat të specializuara në Amerikë kanë shkruar pikërisht për prodhimin e kësaj tipologjie anije, dhe gjatë gjithë lundrimit që ka shkuar në Japoni, është ndjekur dhe është themi ka pas i hon në shtypin e kohës, deri në Australi, Singapur, Zelanda e Re. Profesor, flitet për një hartë arkeologjike në nujore. Deri më tani, deri ku është arritur për këtë hartë, dhe cila është rëndësia e kësaj harte?
Po e nis nga rëndësia. Rëndësia e artës arkeologjike në nënjore shqiptare, e bregdetit shqiptar, është e një rëndësie pasi përveç se bëhet një inventar i trashëgimisë kulturore në nënjore të Shqipërisë, ndërtohet pastaj mbi bazën e kësaj arte edhe strategjitë e studimit, strategjitë e mbrojtjes të konservimit dhe kthimin e tyre pastaj në destinacion turistik. Si hapa që ne kemi bërë është një hartë e cila të themi ka mbi 10 vjet që Instituti Arkeologjisë është duke realizuar, realizohet me shkallë dhe realizohet themi edhe në mënyrë autonome të pavarur nga Instituti Arkeologjisë, po realizohet edhe në bashkëpunime të cilat i ka pasur instituti ose i ka akoma në vazhdim. Sa i zhvilluar është turizmi në New York në bregdetin e Durrësit dhe më gjerë? Jo, nuk mund të flasim për një zhvillim të turizmit në New York arkeologjik, por dhe në rastin e anijes konkrete, meqense është pyetja, jemi duke folur për thellësi të cilat mundet të përjashtohen nga destinacioni turistik në kuptimin e vizitimit të tyre atje ku ndodhen. Pasi kërkojnë zhytës të specialiteti shumë të lartë dhe nuk besoj që të ketë një ofertë turistike të kësaj natyre. Ndërsa forma pastaj për ta përcjellë atë në muze, nëpërmjet telekamerave në New York, nëpërmjet bashkangjitur me historinë e vetë të tjera, këto pastaj janë të realizueshme dhe vizitorët në rastin konkret të Muzeut Arkeologjik të Durrësit nëpërmjet ekraneve kur vizitojnë sallat e ekspozimit shumë mirë mund ta shohin. Tare, gjithdia bregdetare shqiptare është me shumë interes. Rezultatet ne i kemi shumë të mira nga këto kërkime. Janë identifikuar kontakte që fillojnë nga shekulli fundi shekullit 7, fillimi shekullit 6 e në vazhdim. Gjithë si puna e gjiu të Durrësit, e ati të Sarandës apo të Vlorës, janë gjidetarë të cilët në provat tona materiale kemi konstatuar gjithmonë një vazhdimësi të tyre, që do të thotë që ne nuk kemi ndërprerje të historisë, pra e fillojmë që me gjetjet të periudhës arkaike, edhe deri në ditët e sotme, si që ishte dhe rasti i kësaj anijes luftës parë botërore. Ndërsa në Liqene, pastaj jemi shumë më të avancuar përsa i përket pjesës kohës që të themi kanë ekzistuar këto vendbanime. Flasim për vendbanime në Nuj me rezultatet e fundit 5200-5000 vjet përpara Krishtit. Pra i bje rreth më shumë se 7000 vjet. Pra jemi duke folur për vendbanime të cilat në atë periudhë ekzistonin ose ndërtoheshin mbi palafite, dhe që themi me të dhënat që ne kemi marrë, flasin për një kohë goxha të largët përsa i përket frekuentimit të territorit. Cilat ishin rrezikshmëritë që u shfaqen dhe për çfarë niveli po flasim? Tu jemi duke folur për teknika shumë të larta zhytjeje, me specialist të cilët janë të aftësuar, janë jashtë formave tradicionale të zhytjes, për arsye se kërkon një disiplinim, kërkon tabela zhytje komplet të ndryshme nga ato që neve jemi mësuar në zhytjet e zakonshme për të shmangur dhe për të respektuar dekompresionet. Flasim për mishela gazi, nuk jemi duke folur për ajër, të cilat limitin shkojnë 55-60 metra. Pra, në këtë pikë pamje, ashtu si që është të themi e vështirë arritja e 90 metrave, aty manifestohen pastaj dhe rreziqet e mëdha. Ky është rasti i parë që zhytësit shqiptar shkojnë në 90 metër thellësi. Zhytësi italian Bada thot se ka shkuar deri në 180 metër thellësi në rastet e tjera, ndërsa tregon për vështirësit e zhytjes në brigjet e Durrësit.
In realtà io ho esplorato relitti fino a 180 metri. Un kam eksploruar relike deri në thellësinë e 180 metrave, që është dyfishi i kësaj që po flasim. Rreziku dhe vështirësia e zhytjes në këtë thellësi është se në Shqipëri nuk ka dhoma hiperbarike, të cilat mund të ndihmojnë në raste aksidentesh për një rikompresim të menjëhershëm. Kësisoj, problemi kryesor është se s'duhet të ketë asnjë problem. Për më tepër, deti Andej është më i vështirë se ky i bregut këtej, tek ne terreni është më i ulët dhe i ndryshëm, ndërsa atje është më i thellë. Mjaft të shohësh jonin, ku ka më shumë qartësi, kthjellësi dhe thellësi. Në këtë rast, në thellësi ulet më shumë qartësia dhe ka errësirë më të fortë, dhe kjo e vështirëson më tej eksplorimin. Con il professor Adrian e Denis abbiamo. Me profesor Adrianin dhe Denisin, pam se është një anije verbano që ishte ndërtuar për transportin e nëndetseve. Një anije që ka një histori të rëndësishme prapa, që profesor Adriani ka zbuluar edhe dokumente të rëndësishme që tregojnë vlerën e kësaj anijeje. Nuk është një anije e zakonshme që transporton të veç se disa materiale, por është një anije me një histori të sajën, histori të rëndësishme. Per me è stata una scoperta questa. Për mua ishte një zbulim këtë vit sepse fal Denisit erdha në Shqipëri dhe u njoha me profesor Adrianin. Më hapën dyert dhe më dha mundësia e besimi për të aplikuar edhe këtë teknik të zhytjes në thellësi edhe në Shqipëri. Është eksplorimi i parë dhe kemi bërë edhe filmime me rezolucion të lartë. Mund të them se jam i kënaqur dhe uroj të kthehem sërish dhe shpresoj të kemi edhe më shumë ndihmë nga qeveria shqiptare që na e dha mundësinë, besimin dhe lejet përkatëse për këtë eksplorim. Denis Nova është zhytësi tjetër profesionist që në kuadër të përpilimit të hartës arkeologjike në Nujore të bregdetit shqiptar ka realizuar zhytje në thellësinë 90 metrave duke sjellë për publikun shqiptar fotot dhe videot e para të anijes verbano. Duke qenë se ka disa vite që unë angazhohem në Shqipëri në bashkëpunim me Institutin Arkeologjik në Nujore, pra me një profesor i cili më ka ndihmuar për gjetur arkivat dhe për zbuluar historinë e bregdetit tonë, më ka shty dhe pasioni që kam për zhytjen dhe si profesionist që angazhohem që nga viti 2015 e studje. Ja kuptoj. Zoti Nova, cilat janë vështirësit për një zhytje rreth 90 meter në nivelin e detit? Është diçka si të themi, si të jap një shembull, është si të hidhesh me një parashut me një vend që nuk e din se ku bie. Pra, edhe sporti ynë pra kërkon eksperiencë, përgatitje fizike dhe përgatitje teknike, pra zhytjet që kanë përbërje në këto thellësi kërkojnë angazhim dhe dedikim nga ana teknike përse përdoren gazra si helium, oksigjen dhe këto mishelat duhet të studiohen përpara se t'i vesh në përdorim sepse përbëjnë rrezikshmëri të lartë dhe duke qenë se në Shqipëri nuk kemi dhomi pebarike ku në rast emergjence duhet patjetër për një zhytës dhe nuk i kemi këto kushte, pra ne mundohemi që mos ta bëjmë, sepse këtu një gabim i vogël çon në fatalitet. Andrea më ka dhënë shumë kurajo, i kam investuar jetën time këtij njeriu që ka zbritur në thellësi deri 184 metra në nivelin e detit. Kjo aparati që shikoni këtu në sfond, është aparati që unë përdor gjatë aktiviteteve, e mbaj, kjo është si fëmia ime. Kam tre kalamaj, kjo është fëmia i katërt, edhe duhet të jetë çdo gjë perfekte. Pra, këto aparature kërkojnë shumë dedikim edhe duhet bërë gjërat më të që mos kapohen, të krijohen probleme, sepse në këto thellësi nuk ekziston që nëse ke një problem, problemi zgjidhet atje poshtë dhe jo sipërfaqe. Se
nëse ne dalim sipërfaqe kemi shtu pak minuta kohë e testit, kështu që duhet të zgjidhim gjitha problemet atje poshtë, nuk duhet të ketë probleme. Anijet e mbytura prej më shumë se 100 vjetësh përbëjnë trashëgiminë kulturore në New York për vendin ton dhe mbrohen me ligj. Sipas të dhënave të komandës së forcave tona detare, nga 64 anijet e mbytura përballë brigjeve shqiptare, pjesa më e madhe i përkasin dy luftrave botërore.